Nxjerr pistoletën dhe qëllon shtëpinë. Ky i ri po terrorizon një familje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Policia Georgjes ka publikuar pamjet ku shihet një person duke shtënë me pistolet në drejtim të një dere shtëpie duke terrorizuar jo pak familjen që ndodhej brenda. Autoritetet thonë se fatmirësisht askush nuk është lënduar në tre incidente të ndara të këtij lloji në të njëjtën shtëpi. Policia ka kërkuar ndihmë nga qytetarët për identifikimin dhe arrestimin e agresorit. Motivi i këtyre ngjarjeve ende nuk dihet, ndërsa autoritetet kanë theksuar se për të nuk ka kallëzime të tjera në polici në të kaluarën.